Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e 54 nga mësimi në Shqip. Sot do të shikojmë me një shembull të shkurtër se çfarë janë generic methods. Mënyra më e mirë për t'i sqaruar ose për t'i përshkruar se çfarë janë generic methods është me anë të një shembulli. Le të imagjinojmë sikur duam të ndërtojmë një metodë e cila qëllimin kryesor ka shkëmbimin e dy vlerave. Për shembull, le të ndërtojmë një metodë statike brenda klasës program. Dhe themi static void, kjo do jetë tipit void, dhe ne po e shqojmë metodën swap, pra shkëmben e gjonë shqipe. Për shkëmbimin e dy vlerave, normalisht që ne do i kalojmë referencë, sepse normalisht shkëmbimi dy vlerave në këtë rast do të shkëmbimi i referencave të tyre. Dhe themi për shembull ref, dhe tashmë ne duam të specifikojmë se çfarë tip të dhënash ne duam të shkëmbejmë. Në qoftë se vjen puna për value types, themi për shembull int value 1 dhe themi ref int value 2. Implementimi i kësaj metodës vazhdon kështu. Ne duam të krijojmë një variabël temporare që ne po quajmë temp dhe themi temp është barabart me value 1-sh. Value 1-sh është barabart me value 2-sh dhe themi value 2-sh është barabart me temp. Pra me pak fjalë fillimisht kemi krijuar këtë variabël temporare e cila do ketë vlerën e value 1-shit. Value 1-shi për vete do marrë vlerën e value 2-shit dhe value 2-shi do marrë vlerën temporare e cila i është bashkangjitur vlera nga variabli ose argumenti value 1-sh. Në qoftë se do ndërtojmë një metod për tipin e të dhënave double, do bëjmë të njëjtën gjë. Pra do deklarojmë këtë variabël si double dhe parametra do jenë të tipit double. Le të vendosim dy variabla me vlera të çfarëdoshme. Themi është barabart me 5 për shembull dhe themi swap, dhe themi ref x, dhe themi ref y. Në qofë se i printojmë fillimisht këto dy variabla, themi x-i është barabart me vlerën x, ndërsa y-i është barabart me vlerën y, dhe pasi kemi shkëmbyrë, le të printojmë sërisht këto, dhe ekzekutojmë programin. Në qofë se ekzekutojmë programin, do shikonit që vlera x dhe y realisht janë shkëmbyrë. Pra janë shkëmbyrë nga metoda swap dhe pasta janë printuar sërish. Në qofë se këtë dy vlera do ishin të tipit double, për sëri, programi do funksionon të si që duhet sepse do përdore i metoda tjetër. Mirë po, në qofë se këtë dy vlera tashmë do ishin të tipit string për shambull, le t'i bëjmë këto dyja string. Tashmë programi nuk funksionon sepse normalisht nuk kemi një metodë për shkëmbimin e variablave të tipit string. Çfarë do të thotë kjo për ne? Kjo për ne do të thotë që ne duam të krijojmë një metodë tjetër ose version tjetër që merr tip të dhënash string. Kjo nuk është gjë e mirë sepse normalisht kodi do duplikohet dhe funksionaliteti do jetë i njëjtë. Pra do kemi metodat e shumta me të njëjtin funksionalitet. Në këtë situatë na vjen në ndihmë generic methods. Generic methods e përcaktojmë një të tillë duke vendosur këto shenja dhe në mes ne do vendosim placeholder parameter. Ju mund t'i vendosni një emër të çfarë dëshë, unë po i vendosi emrin të. Të nën kupton që është një tip e dhëne e çfarë dëshme. Dhe tashmë ne mund të veprojmë mbi të dhënat e këtij tipi të, që do e definojmë më lart. Variabli temporar temp do jetë i tipit të. Le ta shikojmë se çfarë kemi bërë. Pra kemi thënë që më jep një metodë e cila do marrë dy parametra të tipit të, ku t-ja mund të jetë çfarë doshëm dhe do përcaktohet nga përdoruesi ose nga thirrësi i kësaj metode. Dhe ne na lejohet që të krijojmë dhe variablat e tipit t brenda skopit të metodës. Pra për as kohë sa t-ja është visible ose e dukshme brenda kësaj metode. Dhe normalisht mund të krijojmë të gjitha veprimet e tjera në të njëjtën formë. Më lart
Tashme kemi deklaruar dy variablat të tipit string, ju kemi dhënë dy vlera dhe kur thrasim metodën swap, ne duam që të përcaktojmë se mbi çfarë të dhëne ne po veprojmë. Pra këtu poshtë kemi vendosur placeholder parameter name, që në këtë rast e kemi vendosur të, ju mund ta vendosni që të çfarë doshëm, ndërsa këtu lart kemi vendosur se me çfarë të dhënash ne do veprojmë ose çfarë të dhënash do kalojmë në këtë metodë. Në këtë rast do kalojmë të dhënat e tipit string, sepse dy variablat janë të tipit string. Në çonse ne do ekzekutojmë programin, ju do shikoni që variablat ose vlerat e tyre janë shkëmbyer. Dhe në çonse ne përsëri i kthejmë në integer, e të kthejmë përsëri në integer, nuk kemi nevojë që të krijojmë një metodë tjetër, por siç mund ta shikoni tashmë kemi këtë complaining me të kuqe që do të thotë se ne tashmë duam të ndryshojmë tipin e të dhënës me të cilin kjo metodë vepron. Pra një metodë për çdo tip të dhëne. Në qoftë se ekzekutojmë përsëri programin, do shikoni që vlerat përsëri janë shkëmbyer. Madje kjo metodë na lejon të shkëmbejmë edhe instancat e klasave komplekse. Për shembull kam krijuar këtë klasën person, këto që ka këtë property name, dhe normalisht duam të krijojmë përsëri dy variabla të klasës person në mënyrë që të shkëmbejmë ato. Le të krijojmë dy variabla të tilla. Unë i kam të gatshme, po i marr copy paste dhe normalisht po i printoj këto të dyja dhe them p1-sh p2-sh. Le të printoj sërish më poshtë dhe këtu vendosi p1-sh dhe më poshtë vendosi p2-sh. Tashmë tek metoda swap ne duam të përcaktojmë që e dhëna me të cilën ne do veprojmë është dhëna e tipit person ose vjen nga klasa person. Kam bërë override metodën to string në mënyrë që të shikoj një rezultat. Le të ekzekutojmë programin dhe do shikoni që përsëri të dhënat janë shkëmbyer. Pra fillimisht emri është David dhe P2-shi ka emrin Martin dhe më pas P2-shi ka emrin Martin dhe P1-shi ka emrin David. Pra mund të dalloni nga renditja. Pra si që mund të shikoni, kjo metodë swap në lejon që ne të shkëmbejmë vlerat të të dhënave të ndryshme. Një gjë tjetër që mund të vini re është që ne mund të heqim fare këtë në situatën tonë dhe programi do kompilohet dhe do ekzekutohet pas një lloj problemit dhe lind pyetja si ka mundësi që pa përcaktuar tipin e të dhënës këto ne dim ose kompilatori është i aftë të di se cilën metod të thras dhe të nënkuptoj se cili është tipi të dhënës. Në situatën kur ne kemi një placeholder parameter këto dhe kalojmë të pak të një vlerë si parameter në këtë metod, kompilatori është i aftë të shikoj tipin e argumentave dhe nga tipi argumentave të kuptoj se cili është tipi të dhënës që ne do veprojmë mbi ta. Pra me pak fjalë, kompilatori kontrollon parametrat, listën e parametrave dhe duke parë tipin e tyre mundohet që të kuptojë se çfarë ndodhet këto. Në rastin tonë ai e kupton që ne po veprojmë me të dhënat e tipit person dhe automatikisht ne mund ta heqim. Një gjë e mirë me metoda generic është sepse ne mund të vendosim më shumë se sa një placeholder parameter. Për shembull, ne mund të vendosim presje dhe të përcaktojmë një të dytë. Në momentin që ne përcaktojmë një të dytë, po ta shikoni metoda swap tashmë është e kuqe dhe ne duhet të përcaktojmë dy tipe të dhënash, të cilat janë të ndara nga presje, dhe themi një tip të dhënë të çfarë doshme, dhe këtu tashmë ne mund të themi v value dhe thjesht për kuriozitet unë po e printoj këtë value që ta shikoni ju, një shembull konkret se si funksionon kjo metodë. Për shembull tashmë unë kam thënë që kjo metoda swap do ketë dy placeholder parameters, të cilat janë të quajtur t dhe v, dhe këtu lart kemi përcaktuar që t-ja do jetë tipit person dhe v-ja do jetë tipit integer. Këtu kemi kaluar dy parametrat ose dy argumentet e para të cilat korespondojnë me këto dy parametrat këto dhe në fund kemi kaluar një vlerë tresh e cila duhet të jetë integer sepse ne thamë që v-ja lidhet me integer këtu lart. Dhe nëse ekzekutojmë këtë,
Ju do shikoni të netin rezultat, por normalisht do shikoni një tresh ndërmjet sepse kemi printuar këtë vlerë. Pra kemi printuar këto. Pra, po ta përmbledhim këtë tutorial, duhet të theksojmë dy gjëra. Generic methods na lejojnë që me pak kod të bëjmë shumë punë dhe të rrisim eficiencën. Kjo është gjitha çfarë kemi përgatitur për këtë tutorial. Bashkë miropafshim në tutorialin e radhës.